28.000 maturanti u nënshtruan provimit të tretë të maturës shtetërore, atij të matematikës. Testimi, i cili konsiderohet edhe më i vështiri, ka në total 60 pikë, 20 pikë pyetje me alternativa dhe 40 me zhvillim. Masat e sigurisë ishin të njëjta me dy provimet e para, ku rreth 70% e qendrave janë të pajisura me kamera që monitorojnë procesin. Po ashtu, rreth 2900 punonjës të gjithë strukturave të Ministrisë Arsimit u angazhuan në administrimin e maturës shtetërore. Pas këtij provimi, maturantëve u mbetet edhe ai lëndës me zgjedhje më datë 24 qershor.